Përshëndetje të nderuar shikues. Sot në kuadër të emisionit Fakt Plus do të flasim për proceset politike në vend, për bojkotin e listës serbe që i ka bërë institucioneve të Kosovës, si dhe për 17 vjetorin e Partisë Demokratike të Kosovës. Për të biseduar më shumë për këto tema dhe zhvillime tjera në vend, në studio kemi të ftuar deputeten e kësaj partie, zonjën Ganimete Musleu. Mirë se vini deputete. Mirë se u gjej, faleminderit ftesën. Po nisim këtë bisedë me bojkotin ose ngrirjen e aktiviteteve që i ka bërë lista serbe institucioneve të Kosovës. Si e keni parë këtë veprim të listës serbe? Po, tashmë është e ditur që nga seanca e fundit e Parlamentit të Republikës Kosovës, lista serbe i ka bojkotu punimet e seanca plenare dhe ashtu sa janë deklaruar dhe se sa kemi informacione, ata vazhdojnë me bojkotin. Unë mendoj që pavarësisht vendimit që ka marrë lista serbe, politika e Kosovës në përgjithësi, Kuvendi i Republikës Kosovës duhet të vazhdoj punën. Ne nuk mund të bim prej e shantazheve ose e kërkesave të cilat vinë ad hoc ose vende pa vend. Mendoj që nuk kanë asnjë drejtë, sepse me të vërtetë ne i kemi respektuar dhe ju kemi dhënë të drejta dhe më shumë ndoshta se sa ka qenë paraparë në shumë raste, por edhe thjesht jemi mundu të bëjmë kompromiset maksimale, vetëm që të kemi një shtet funksional dhe thjesht lista serbe po dhe serbët e Kosovës në përgjithësi të ndihen të integruar në Republikën e Kosovës dhe thjesht Republikën e Kosovës ta shohin si pjesë të shtetit të vet ose thjesht si pjesë të tyre dhe jo që ta kenë si një mundësi prej së cilës mund të vjelin të mirat dhe asnjëherë mos kontribuojnë për thjesht mos të kontribuojnë për qetësinë ose thjesht për bashkëjetesën e vend. Dhe në këtë rast konsideroj që lista serbe nuk ka asnjë të drejtë në bojkot. Unë konsideroj që ata janë të vetëdijshëm për veprimet që i marrin, mirë po me bojkot dhe shantazhe nuk shkohet përpara dhe nuk mund të garantojmë thjesht të mira qoftë për popullin shqiptar apo serb ose kushdo qoftë që jeton në Kosovë. Ne duhet të bashkëbisedojmë, duhet të punojmë së bashku dhe thjesht të kontribuojmë bashkarisht që ky vend të jetë një vend ku mund të jetojnë të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës pa dallim, qofshin ata serbë, shqiptar apo etnive tjera të cilat janë pjesë e Kosovës. Po ka pasur ide deputete që kësaj liste të pamundsohet realisht pjesëmarrja në qeverinë e Kosovës, kur dihet se kjo listë vepron me direktiva të Beogradit dhe nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Të them të drejtën, unë nuk do të thoja që kjo listë ose lista serbe nuk e njeh pavarësinë e Republikës Kosovës. Se a punon me direktivat të Beogradit, kjo është diçka që nuk mund ta them unë sot këtu në këtë emision, por megjithatë nuk është e drejtë të thuhet që lista serbe nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Ne mund të themi që Beogradi nuk e njeh pavarësinë e Kosovës dhe kjo është e ditur tashmë publikisht, po herët avon edhe Beogradi do ta njeh sepse nuk ka mundësi të vazhdohet tutje. Unë kam thënë edhe në një vizit kur isha në Beograd, që sa më shpejt që t'ja bojnë të qartë popullit vetë dhe ta pranojnë realitetin që ka ndodhur në Kosovë, aq më shpejt do të mund të prosperojmë në mënyrën më demokratike në institucione tjera ndërkombëtare. Në momentet të cilat jemi tani, unë konsideroj se qeveria serbe është duke gënjur dhe manipuluar qytetarët e saj. Kosova është një realitet që pavarësia e Kosovës është një realitet që ka ndodhur dhe i pëlqej apo nuk i pëlqej dikuj, kjo ka ndodhur dhe do të ecë tutje. Dihet që përfaqësimi i serbëve në qeverinë e Kosovës është kategori kushtetuese, mirë po mund të gjendet ndonjë zgjidhje tjetër në mënyrë që vetëm subjektet, ta themi ashtu, konstruktive mund të jenë pjesë e qeverisë, jo dhe ato si puna listës serbe, e cila tash për të dytën radhazi po tërhiqet nga qeveria. Kategoritë kushtetuese ndryshohen ose thjesht jepin zgjidhje tjetër vetëm atëherë kur kemi plotësim ndryshim të kushtetutës. Përderisa nuk kemi një ndryshim të kushtetutës, nuk mund të themi që kemi mundësi tjera. Prandaj unë mendoj që lista serbe do të kthehet në kuvend sepse ka kalu koha kur kemi bërë kompromise dhe thjesht jemi sill me ta sikur ndaj një fëmijë të vogël, ndoshta të mundu me këshillu dhe me ofru. A keni plan që të lusin në një farë me listën serbe të thehet? Unë tash nuk mund të flas si qeveri në këtë rast, po unë mund ta jap mendimin tim si deputete e Partisë Demokratike të Kosovës, konsideroj që nuk kemi nevojë të bëjmë kompromise më tutje me listën serbe. Thjesht lista serbe është ajo e cila duhet të vendos a do ta përfaqësoj votën e tyre në Kuvendin e Republikës Kosovës apo jo. Mirë, po kompromise çfarë do qofshin ato, mendoj që nuk kemi
nuk kemi të drejtë, po dhe nuk kemi arsye të bëjmë atutje. Po, flasim pak për çështjen e demarkacionit. Qeveria ka paralajmëruar se nëse opozita nuk do në dialog, atëherë kjo çështje do të procedohet ose do të rikthehet në Kuvendin e Kosovës. Si deputet e Kuvendit të Kosovës, a vlerësoni se është vendimi mirë nëse rikthehet kjo marrëveshje në kohën kur ka dallime të mëdha mes pozitës dhe opozitës për demarkacionin? Unë mund të them se Partia Demokratike të Kosovës është e gatshme që të kontribuojë në çështjen e demarkacionit ose shenzimit e demarkacionit me malin e zi, ashtu siç ka qenë edhe për shumë procese tjera në vazhdimësi edhe më herët. Ne do të jemi si grup parlamentar unik në këtë çështje dhe do presim momentin që qeveria të vendosë për riprocedimin e qeveri. Unë mendoj që çështja e demarkacionit nuk mund të shkojë deri në pafundësi me këtë zvarritje cila është, na ka krijuar mjaft telashe, na ka krijuar mjaft vakum institucional, kisha më thonë, dhe thjesht mendoj që Kosova ka probleme shumë të mëdha se sa demarkacioni, të cilat në një farë mënyrë apo në tjetër janë mbet ana. Shihet edhe tani kur ne vetëm sa kemi fillu të stabilizohem si Kuvendi Republikës Kosovës dhe kemi pa që tema shumë të rëndësishme janë duke u trajtuar dhe thjesht qytetari i Republikës Kosovës ka nevojë që ne si deputet Republikës Kosovës të merrem me jetën e tyre të përditshme dhe thjesht të rregullojmë gjërat të cilat ata ballafaqohen çdo ditë. Është një vendim i fundit ndoshta që ka dalë dhe që ka qenë shumë i rëndësishëm. Ju e dini ligji për komunikacionin, nuk do të ndalem të tregja sepse dim që rëndësinë që ka ligji treqës, por flasim për ligjin për komunikacionin, kur e dini shumë mirë se sa fatkeqësitë dhe sa vdekjet kanë ardhur këtë vit, ose po tham 2 vitet e fundit nga ndeshjet në komunikacion, ndërsa me rregullimin e ligjit ose me punën e institucioneve këto veç kanë filluar të parandalohen. Prandaj na kemi probleme ditore me të cilat i kemi lënë larg vëmendjes pa dashje, i kemi lënë larg vëmendjes institucionale. Unë konsideroj se kjo është e mjaftueshme që ka ndodhur deri më tani, mos më thonë është e tepërt, sepse Kosova nuk e ka luksin që thjesht ta humbim kohën me tema siç janë demarkacioni dhe tema tjera. Cilën rrugë duhet ndjek deputetët e qeveria në mënyrë që të krijohet një konsensus për çështjen e demarkacionit? Unë nuk mund t'i maj leksione qeverisë e Republikës Kosovës dhe nuk dua asnjëherë ta luaj rolin e këshilltarit të qeverisë e Republikës Kosovës. Unë mund të flas si deputete dhe si anëtare e Partisë Demokratike të Kosovës. Konsideroj që ne secili deputet dhe secili grup parlamentar duhet të jetë i vetëdijshëm për veprimet që bën dhe thjesht duhet të jemi të përgjegjshëm ndaj votës të cilën e përfaqësojmë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Kështu që nuk dua të rekomandoj qeverisë asgjë në këtë moment, sepse unë mendoj që janë çështje tjera të cilat nga ata marrin rekomandime dhe jo nga si deputet. Sepse çdo gjë që unë do ta kam për qeverinë, do ta them si gjithmonë në Kuvendin e Republikës Kosovës, mendoj se vetëm nga aty mund të jap kontributin e duhur që proceset shkojnë përpara. Tashmë është konfirmuar se demarkacioni është kriter për liberalizimin e vizave, po supozojmë se demarkacioni nuk ka lënë dhe vizat nuk hiqen as fund këtij viti. A duhet qeveria t'i hapë rrugë zgjedhjet parakohshme? Të them të drejtën, unë nuk kisha dashur asnjëherë që liberalizimi i vizave të jetë shkas që ne t'i hapim ose mos t'i hapim rrugë qeverisë së Republikës Kosovës. Ndoshta dikush do thotë që është e lehtë thuhet sepse deputetët udhtojnë dhe nuk e kanë problem lëvizjen e lirë, por megjithatë kjo çështja e liberalizimit e vizave është banalizuar pak më shumë se ndoshta se sa që e kena meritu, dhe unë konsideroj që vetë gjendja e Ministrisë së Integrimeve në të cilën është tani, vetë deklaratat të cilat na vinë nga Brukseli dhe nga ekipet negociatore, janë treguesi më i mirë se ku është gjendja aktuale e vizave. Unë mendoj që qytetarët e Republikës Kosovës duhet t'ju flasim direkt, pa ekujvoke dhe thjesht të tregojmë se ku sakt ka ndalu procesi i vizave dhe unë konsideroj se qytetarët e Republikës Kosovës duhet të koncentrohen që veten ta gjejnë në Republikën e Kosovës. Në momentet më të ndjeshme, thjesht nuk duhet shihet si opcion i jetesës jashtë vendit. Prandaj, kjo është një drejtë që e gëzojnë qytetarët e rajonit deputetët dhe tash. Është shumë e vërtetë që e gëzojnë edhe unë tash, por nuk mund t'i mbajmë ne qytetarët pezull. Jo po liberalizohen, sot po bëhet liberalizimi, jo pas 6 muajve, jo do ta shikojmë këtë ndeshje në këtë stadion pa viza, jo atjetër. Unë thash, jo pse unë nuk e dëshiroj liberalizimin, po unë konsideroj se qytetarëve ju është thonë mjaft madhe, ju është shty mjaft termin mas termini, jo do ta kem këtë pranverë, jo do ta kem këtë verë, jo në këtë vitri, jo në këtë sezon. Prandaj, unë konsideroj që kjo nuk duhet më të jetë temë për shkarkimin e qeverisë, pavarësisht nëse dikush e ka menduar, sepse konsideroj që Kosova duhet t'i shtyjë proceset në mënyrë
të përgjithshme dhe jo duke rrëzuar ose duke emëruar ministra ose qeveri pavarësisht. Sepse rrëzimi i qeverisë absolutisht nuk e ofron procesin e liberalizimit. Përkundrazi, konsideroj që është hyrje normative. Por në një farë formë dikush do të marrë përgjegjësi sepse qytetarëve është premtuar në vazhdimsi se në fund të vitit do të lëvizin lirshëm dhe nëse pajtohen plotësisht. I bie që dikush duhet t'jap llogari. Pajtohen plotësisht që dikush duhet t'jap llogari dhe unë konsideroj që për llogaridhënie duhet të thirrën ata që janë merr direkt me liberalizimin e vizave. Unë nuk jam as antare Komisionit për Integrime, por nuk jam as pjesë e Ministrisë e Integrime, prandaj mendimin tim sa ju përket vizave thash dhe konsideroj që në përgjithësi vërtet duhet thirrën ata të cilët kanë dhënë premtime dhe të cilët ndoshta ju kanë pri proceseve të integrimeve. Si vlerësoni deputetët e punën e ekzekutivit në krye me kryeministin Isa Mustafa? Në përgjithësi mund të them që qeveria e Republikës Kosovës në krye me kryeministrin Mustafa ka pas probleme që nga fillimi. Do thot vetë votimi i qeverisë ka ardhur pas një sabotimi të punës së kuvendit ose thjesht të formimit të qeverisë së Republikës Kosovës 6 mujore. Pastaj vetë ato bisedat paraprake që i ka pas kryeministri Mustafa me partitë të cilat janë tani në opozitë i kanë kriju handicap dhe i kanë kriju probleme të cilat fatkeqësisht po i bart sot jo vetëm kryeministri Mustafa, po i bart i gjithë vendi. Dhe duke marrë parasysh bazën e problemeve në atë 6 mujor, ne kemi trashëgu ato probleme dhe sot e kësaj dite ne ballafaqohemi me to. Unë konsideroj që Isa Mustafës, në këtë rast kryeministit të Republikës Kosovës, nuk ju është dhënë edhe hapësira e mjaftueshme nga partitë opozitare, të cilat kanë bojkotuar dhe kanë penguar punën e Kuvendit Republikës Kosovës dhe në një farë mënyrë i kanë kriju një farë komoditeti qeverisë dhe ministrat të qeverisë e Republikës Kosovës të kryjnë punë pa vëmendje qoftë të Kuvendit apo qoftë të qytetarëve, sepse gjithë vëmendja është bartë në Kuvendin e Republikës Kosovës, që për mendimin tim ka qenë totale gabueshme, sepse nëse është dash dikush të pengohet ose nëse është dash dikush të mbikëqyret në rastet e tilla, është dash që kjo t'i bëhet qeverisë e Republikës Kosovës. Unë po mendoj që kemi ministra definitivisht ndershëm, sepse në luksin që ju kemi kriju ne dhe pa mbikëqyrjen absolute, qoftë nga vëmendja qytetare, qoftë nga Kuvendi i Republikës Kosovës, po më duket që nuk kam bërë keq përdorimet, atë sa kam informacione nga mediat dhe nga raportet e ndryshme që dalin. Po, flasim pak për Partinë Demokratike të Kosovës, sot kjo parti feston 17 vjetorin e themelimit. Cila është PDK-ja sot? Partia Demokratike e Kosovës sot është në një gjendje shumë të mirë, shumë e konsoliduar dhe organizuar me një kryetar të ri, i cili ka energji, ka do thot vizion dhe është një bashkëpunëtor i jashtëzakonshëm. Jo pse këtë nuk e ka bërë kryetari më hershëm, i cili sot në këtë 17 vjetor vlen të përshëndetet për punën dhe angazhimin që e ka bërë për 17 vite rresht në Partinë Demokratike të Kosovës. Nëse merë shikon sot Partinë Demokratike të Kosovës, është lehtë të bash një analizë, mirë po Partia Demokratike e Kosovës ka kaluar në periudha jo të lehta, ka kaluar 8 vjet në opozit, me shumë paragjykime, me shumë luftime, me shumë të lashe, kisha me thonë, të cilat nuk na kanë bërë ndoshta gjatë asaj kohe asnjëherë ndje mirë, po kur i mendon gjitha ato probleme, gjitha ato sfida që ne kemi kaluar sot dhe kur e shet që për 3 herë radhazi qytetarët e Republikës Kosovës i besojnë pushtetin Partisë Demokratike të Kosovës dhe aktualisht gëzon statutin që është partia më e madhe në vend, kjo ta jep një ndjenjë të mirë të vlerësimit qytetar dhe thjesht një ndjenjë të mirë të vlerësimit të punës që ka bërë Partia Demokratike e Kosovës. Unë besoj shumë që në këtë 17 vjetor Partia Demokratike e Kosovës ka mjaft hapësirë dhe ka mjaft mundësi për të shpalos të arriturat e saj, sepse 17 vjetë të jesh në balë proceseve nuk është e lejtë. Do të thamë edhe një gjë, sepse tani kemi një opozit interesante në Kosovë dhe kur kthehemi tek koha kur Partia Demokratike e Kosovës ishte në opozit, pavarësisht që ne ishim në opozit, ishim parti më e vogël se sa partitë të cilat udhëheqnin, ne gjithherë kemi qenë pjesë e proceseve të vështira të cilat e kanë prit Kosovën dhe jemi mundu që të tregohemi shumë konstruktiv në problemet të cilat kanë qenë të lidhura me fatin e Kosovës, si që kemi shumë probleme tani. Prandaj, opozita duhet të merë shembull ndoshta Partinë Demokratike të Kosovës në ato 8 vite opozit dhe thjesht mos të mundet nga lakmia për pushtet,
por të jetë një bashkëpunëtore e cila e dëshmon vetën se shteti edhe vendi ynë ka nevojë që në rastet caktuara të jemi bashkë. Kjo u pa pak a shumë në seancën e fundit dhe unë po shpresoj shumë se Partia Demokratike e Kosovës të jetë shembull edhe i udhëheqës të shtetit, siç ka qenë edhe shembull i udhëheqjes partisë. Ne fatmirësisht këtë vit e shënojmë me shumë suksese, thash edhe një herë, dhe ajo që ka na bën mundi mirë dhe krenar është që kemi një strukturë jashtëzakonisht të konsoliduar. Kemi nivelin e qendrës, degëve, nëndegëve, seksioneve. Kemi pastaj strukturën e grua, strukturën e rinis, të cilat luajnë një rol të jashtëzakonshëm në Partinë Demokratike të Kosovës dhe dini që shpeshherë kanë qenë promotor të aktiviteteve të Partisë Demokratike të Kosovës. Unë konsideroj që çdo antar i Partisë Demokratike të Kosovës, ku do qoftë ai tani, ndihet sot shumë krenar për mundin dhe djersën që ka dhënë organizimin e Partisë Demokratike të Kosovës, dhe me që unë sot jam në studiot e juja, do ta shfrytëzoj rastin dhe t'i falenderoj secilin për punën dhe kontributin që kanë dhënë për këto 17 vite. E thash edhe një herë, nuk ka qenë as pak e lehtë që të jemi këtu ku jemi sot, sepse me të vërtet jemi përballë me shumë sfida, me shumë paragjykime, me shumë pengesa. Mirë po vetëm me punë, angazhim dhe vullnet arrihet gjithmonë përpara dhe ne nuk do ndalemi, konsideroj që nga tani kemi edhe më shumë arsye që të jemi edhe më të konsoliduar dhe më të suksesshëm. Po, me ndryrimin e lidershipit të kësaj partie, në PDK ka ndodhur disa ndryshime, disa emra të ri janë bashkuar PDK-s, ministra të ri nga kjo parti, apo reformohet kjo parti me zotin Veseli? Nëse shifet në kontinuitet Partia Demokratike e Kosovës, ka qenë gjithmonë e hapur për kuadra të reja dhe për antarë të rinj. Ju e dini shumë mirë, i keni cilësu si prurje ndoshta mediat, shpesh herë, kur ne kemi hapë dyrë dhe kemi kriju mundësi gjeneratave të reja edhe kuadrove të reja nga do që qofshin ata qof nga ona media, qof të sportit, qof të kulturës, e shkencës të cilët na kanë bashkangjitur. Edhe tani asgjë nuk po ndodh ndryshe, thjesht është një kontinuitet ose një rujtje kontinuale, të cilën është duke bërë me shumë kujdes zotri Veseli, kryetari i partisë, dhe unë konsideroj që e thash edhe më herët, me energjinë që ka zotri Veseli dhe me vizionin e tij, unë besoj që Partia Demokratike e Kosovës do të vazhdojë të jetë parti lidere në vend, sepse thash i ka të gjitha mundësitë e organizimit dhe vetë struktura e saj, e cila tashmë është e lidhur ngushtë me udhëheqjen e Partisë Demokratike të Kosovës dhe me sukseset e saj, janë ata të cilët e fuqizojnë rolin e Partisë Demokratike dhe sukseset e Partisë Demokratike të Kosovës. Prandaj, gjërat që po ndodhin tani në Partinë Demokratike të Kosovës nuk është ndonjë risi që po ndodh, ne do të jemi gjithmonë të hapur për vlerat të cilat i bashkohen Partisë Demokratike të Kosovës. Faleminderit shumë deputete që ishit në Fakt Plus. Ishte kënaqësi, faleminderit ju edhe një herë të gjithë anëtarëve të Partisë Demokratike të Kosovës. Shfrytëzoj rastin t'ju uroj 17 vjetorin e themelimit dhe vazhdojmë tutje në fitore të reja. Faleminderit.